2 pikave të nxehta ekologjike në komunën e Likovës do t'u vi fundi, siguron ministri i mjedisit jetësor Muhamet Hoxha. Deponia që gjendet mes komunës së Araqinës dhe Likovës do të zgjidhet me ndërtimin e qendrës rajonale për grumbullimin e mbeturinave në Shën Nikoll. Paralajmëroi edhe se 2 qendra të tjera do të ndërtohen në Novac dhe Rusino. Konkretisht për pyetjen të cilën e parashtron që ka të bëjë me qendrën rajonale për grumbullimin e mbeturinave në Sveti Nikol, procedura për përzgjedhjen e operatorit ekonomik për realizimin e këtij projekti është në fazën përfundimtare dhe shpresojmë se do të përfundojë me sukses dhe do të fillojë ndërtimi i kësaj qendre rajonale për grumbullimin e mbeturinave. Përkujtoj opinionin se kjo qendër rajonale për grumbullimin e mbeturinave do ndërtohet apo realizohet projekti me mjetet të siguruara nga Bashkimi Evropian nga IPA fondet. Sa i përket një shqetësimi tjetër ekologjike në komunën e Likovës, lëndën e rrezikshme të arsenit që gjendet në Llojan, Hoxha theksoi se Ministria e Energjetikës do ta bëjë përzgjedhjen e koncesionerit që do ta pastrojë këtë pikë të nxehtë. Në rast se dështon dhe konstatohet se bëhet fjalë për mbetje, kompetenca do t'i merr Ministria e Mjedisit. Po, është në kompetenca të Ministrisë Energjetikës, është në fazën e parashpalljes për zgjidhjen e koncesionerit, i cili do të bën pastrimin e kësaj pike të nxehtë në Llojan. Si qeveri kemi miratuar edhe vendimin për realizimin e shpalljes më pikërisht nga ana e Ministrisë Energjetikës. Ministria e Energjetikës duhet të vazhdojë me procedurat e mëtutjeshme, të bëjë përzgjedhjen e koncesionerit i cili do të bëjë edhe pastrimin e kësaj pike të nxehtë në Llojan. Ministri Hoxha vlerësoi se me miratimin e ligjit për natyrën, i cili është vendosur në ener, do të forcohet sistemi për mbrojtjen e natyrës, përmirësimi të menaxhimit të resurseve natyrore dhe harmonizimi me direktivat evropiane.